pas 9 viteve diçka që kumë lujtë në Maqedoni, dhe më në viti i parë kërë i më këthinë në Kosovë, me vendimin tem kërë më këthinë në Kosovë, atëherë Bilbil Sokoli kishte, ishte emnu trener në Drenice dhe a i kërkoj që unë të jenë pjesë e Drenices, ku shumë herë edhe në studia këmë përmenë, të këmë kalu një periudhë jashtëzakonisht mirë, 8 mujora, po 9 mujora nuk e di sa ka qenë sakt, por sa do që ka qenë, këmë kalu jashtëzakonisht mirë edhe në ato momente, kur kemi fillu në servitjet, pregatitjet, ka posë shumë emë në atë futbolit Kosovës në ekipën e Drenicës. Një prej tyne ka qenë edhe Taulan Dajo, ku ishtë drejtori që ka qenë tashe, Bardyl Kaqiu, e mështi përmeni në është shumë Sami Geci, Samir Saiti, një prej lejtarëve të cilët zënë respekt edhe sot ishtë lejtarë, Sami Geci, cili ka qenë shembull si kapiteni i skuadrës. Atëherë erdhë pej si i ri, prej skuadrës Trami Sadikut, filloj me ekipë, u shikë djali që është i ri, u shikë djali që është punëtor, pa fjalë. Megjithatë si i ri, normal i ka poshtë vështërsitë e veta, por tash pa kon shumë, pa modesti shumë, thon ka pas fatin që ka pas lejtar shumë e përvojë në ekip në atë moment edhe gjithmonë normal ne kemi përkrah dhe kemi pas se djali don me punu edhe ka cilësi dhe ndoshta shumë pak njerëz kanë besuar në atë kohë, por ai që ka besuar më shumë dhe më ne që ka qenë profesori Bilbil Sokoli i cili ka besuar. Pastaj edhe ne me mbështetjen e tonë, por gradualisht me kohën Amiri ka treguar që ka mbi të gjitha ato cilësi që i ka pozituar normal, po mbi të gjitha ka treguar se ka karakter, edhe karakteri i tij kalon me besuar që një ditë çysh është sot Amir Ramon do ta mri në futbollin ashtu çysh ai e ka dosht. Ndoshta më na pas vetë në fillim se kishte me lujt apo kishte mujt me paramenu Napoli edhe më shpoll kampion, ndoshta shumë pak s'kishim më besu, por fol punës, angazhimit, karakterit, disiplinës tina që ka pas në punë, në futbol duhet me pas kanë edhe shpak fat, edhe ka pas fat, kështu që ne i gëzohemi suksesit të Amirit, i gëzohemi një djali cili tashmë veç e kemi kapiten lider për fatësuesën tonë, urojmë që shumë njerëz, shumë futbolistë tjerë të ri ta ndjekun rrugën e tina, sepse vetëm kështu mbrihet kulminacioni i një karriere një futbollisti, që është Amir Ramon. Okej, Bekim, një